Po. Mas pari nuk më jet me shkua se mjek, nuk më jet po budallicën e që smuna, pa hajt, po smuna të shkoj se dha rrogat e liga bile të shkej, ju në jallon e dinar që aty. Delevergji, as mirë dita mrapa. Kom i kom, me një herë e kish sheqerin. Ku e kish sheqerin pa kontroll, pa kurgjo? E po, Ka dalë bre lon, qa po kuko, qështu si ti, nuk kena i smundje serioze. Më mshërdhëfsha, po ndoj kanë smunime ta? Serioza si për shtëpi dhe avanturiste për qytet, më se mshërdhë se pat... Ka smundjen që kem parë, për shembull që unë e po ta gripin, nejti 5 ditë edhe shkajm la. Na, po të qef me të, na e gripi ata që është më qërrafshë, më se mshërdhë. Po non po ta qef, se ti qish kur u mëro, më kap ke temperaturë. Ka, ke. Shkajshin unë, Shkajshin. vishin dojt. Kështu kënaq. Unë i kisha pas edhe 30 kila ma shumë për zëti ti, re, ti një, lojme të 8, ve, 2. Këllona në fushë Kosovë agimi që hini PDK, jo ratës mu të sëfin. Ha. E pse bre non çka agime? Lebe se kurgja, kurgja s'pa të heq për lemës, mira me punë të hallkut. Qysh të natën, se heq happy s'jam sa, qysh të natën najta për jashta, veç me m'glasit naj surrë sot me kongë gzushëm. Jenë mu shërë dhe sërrat, o pasha zotin në kërë kushtrimit glasit ke mu e zvike. Ja hong dreqi mëthën, ja hong. Oj non, a tha moti bre temperaturën? Qysh? A tha moti temperaturën? S'ki qa ma mat nesër me shije dhe aspat. Oj non, a të po më jetë të fol pa lidhje shë? Me kënë më jem të fol, kush e? Me kënë të fol pa lidhje? Ku vish më të lonë të doktori, që e qa po i ka pa lidhje? Ki që të mija doli bojnë fjajera, veç unë këtu të mirë me tyje, veç e smuti E të ne. bet, oj lëp, flajera, flajera ka vaj me botaj me vujt. Mama, mama, kall televizorin të ngua të mentora kësi farë furësh pa lidhje. E dreqi, ha, ha. Oj non, Qyr vesh pak e Jo, ga. këshyre këtë Ko ka, këshyre. shuj bre lekë është e ka. O zot kesh të menu që sa kam ide me hap në lokal që tapshe nga spitali gjithë ky njeri. A betim veç ka 50 cent që 3000 euro në ditë. E, Ua. po e them vëlla Unë që e menova dy karrika flizer. pa tavolinë dhe ti do të m'ja pagu 1 euro, pas pas ka kamarier as kurrë. Ç'a menove ti? Unë i thash flizer, ka të një ndreq, Dola, krejt. plas, fligji më të bë durt me pudra, me asi far kallamazash pa lidhje. Jo, pra, o non, mësi na bre ti qysh qëre, qëre që ta që knena. Ky pronari ka ka muzikant që qëre. Këshëri, këshëri, mësi na më vën me vën VIP bre Sa ti. biti qysh? VIP, no. Ishte besë si i urrej VIP-a që janë mene mëdhaj hiq me ty në posh familjen. E, VIP. Këshëri, mëre. Budallit se lash një put këmishës qelmi kol, krejt mi të ranu. Ha, djalë, qa pe kqyr, që ka emër? Qysh? E mirë, po, po. Po në? E mirë të mirë, kësh? Me A tosh, po thu, po e Shuj mirë, që po legojnë po ta kam, a po thu. A dini ku na je? Që me ta fut Mo, mo, se boba ju të konë gjithë i ndershëm i mirë. Bëlla varturist të konë në shkollë të mesme më kujtua të më tha Sofia një e që vanë rrëcoms. At, Shtë ta Për të kam. kallëzoj drejt e disha që i vje puna sot me hin televizion drejt tërë sane, po e bëjsha. Po kush më e ka marrë mendja si i liri diçysh e kanë gjithë e sinqert, po s'ma ka marrë mendja më që ai kryen diçysh edhe jes përpara. A si këngëtar zonin mjaltë e ka pas. Po, a? Po, valla. Pra, e qa po thu vrone me korabin. Hej, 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 më shumë shëllë se pasha tha. Hej, mos pak qyr çikën, o ti. Së të më A këshyrë ki bre. thamen ti? Ky nga, a ki asti? S'ko bre di unë në dukohet, lebre se s'ko. Ke këngëtarja. O këto më dhimen se, o çik, ti s'po vesh është matrash. Ha? Nxehtë. Që në gjetë, ta ti sot farë temperature ki jashtë. Tani, valla, po bëj djala çika s'kurgjës po lindi. Për me met, duhet me. Këtu jam lu, jam lu këtë. Më kam lu Afërdita. Pasha këtu zoti kam. çfarë s'po që Afërdita. Që Po kjo edhe Afërdita, Afërdita. Që fustonat e njëjtë veç ke knena qel ke në shpinë. O dola e plasta, o këtu në here, se shoh që kom pas mihrijen. O në atë ko, po këtu në herë që shumë bëjshin mëra ta spotat, mirë fill, diqysh ta mën shqip. Shkëshit e një gjerenike, u bëjke spoti kryke. Tash kjo 30 skutera e kallet një kërsh atje, ti që ke jetu mërdhje deshën të bo spota. Mo më se nesër martë, a je feju me martu më A se feju me asë O, më. që, o krejt vipat që është të thonë se ty ben rrëkje pa dikën Jo, krejt lirë. Po heqë saj. Tasha për seriozisht ta qysh veç jetë dikën e ka, po dërke bukuroshe, po të rëm pa dikën e harro. Jo, be, kjo, nështë ta kopja erë, a korabin nuk ka. Ja, a di që është mundësia më najt pa frajera këtu se shumë bukra, s'ka djalë, nuk gëzën kush më ju gjuhë, kje rrim vetë. Pa. O, këshirë ma këto të lidikës, o, tolat plasta. A jeni mirë? Mirë, faleminderit. Apo lodhni? S'po të bjem bre shpesh me fol? Atje. Nuk po fol atje. Kush kjo Ti për përcjell që veç RTK-n pej tet, pej tetve aty e qesin veç Hashimin, veç RTK-n pej. Po ti veç se Fatma Gylin s'ta lëshon si juve që këshiri kërë. Paj për zëtiron që ta më smëjtën, O, zot, ma shumë ti, për thirrë veç ma shumë ti që shumë pëlqejnë, more zot, që aty nërë sy, Po qysh dim, qysh ju vin ato ideja me thonë, ta shtrojna rrugën e ta zhdrypëm diellin e ju nxehën e shkon nalte, ku hinë e ku dalin në fund kurgjë hiç? Rrenj. Që bukuroshja misi, o ta ha zemrën për e mirës. Naim? Oj. Qaj? O dolo, nëse për Naimi. Thirre, thirre kamarier. Kamarier, o kamarier, kamarier, o kamarier. Kamarier, kamarier, kamarier. Kamarier. O kamarier. Që, non kamarier. Shapedën. Qysh je djalë çka pi bën, qysh është abrati atje krejt mira për lona çka pi bën ja. Shë ki mër? Qysh e ki bisimin? Shë pe fol mër kështu? Çka keni me hangër? Kem qifte që bapa. Bima, bima ka koll. A mënesh më mi 2 kila suxhuk? Okay. Me veti, je me veti. Okej. Me veti ti ban. Çka pe don ti? Edhe ke 2 kila suxhuk se me nonën, me veti. 2 kila suxhuk me veti, a? Okej, një smetin, jo, s'e don. Me të pejën, thash, më së Qërë dhëfshë. Zelin. Esh mër bojo, esh bojo. Po të vinë zelin. Esh mër jare, esh më qafe poshtë familjen. Jare. Hajt, ditim, ha. Hajt, a me të, o ti, a me ta pështjell suxhukin, a me ta më dho me veti, Mas pari, djalësh, se ju në Gjakovës keni pak problem me gjini edhe me gjuhën shqipe. O ti je, po, e ti je. E ti je. Qa është? Shaki më, po ke gjuhë jo, një shape bën, hajt. Esh mër bojo, hop. A me ta pru filla, ma vonë. Ma vonë, ma vonë, vjen marrin atje, hajt, hajt djali jam se, oh. Ku e kam së mëri të gjakë Ta i thojnë djale qikë që, po qatë dy djale kështë zëmë budall. Budall, bash. Ma mirë mi pas tas qika, bile i martën nashta dhe nur dolin të mirë, në një nalë për veti. Kërë se ditë, hej, a? E pse për të Gjakovarçën, ku e kem mësu? Gjakovarçën në pej, pa që kem mësu Gjakovarçën? Po në kom punu në Mendurake, Mahmut Bakallet. Për një me... Po vëlloj në pali leke, po tani kjo ndryshoj jam se boni pare që ti lek pal. Po, Kom punu atë në atë kohë kena punu në fortere, jo si fortere tash bishtin që kash, kurs më në qëtë aty që të se dura. Atëherë më kujtohet të forterja me bisht që kash, prej korridor e këthej shevun kështu. Pasha zoti po, më kujtohet se që dukon, po, u kon tjetër dia që i ka e më kon tash ju treja të një botë budallis me krejt, bukra kështu krejt, se po vesh një ngusht e krejt, po, Këtë qura sa dush, po të kallzoj rinia sot, ta di veç, inshallah kena shnosh pëlkuna prej veni, se këtë Ata thiri për nom doktorin për analiza, se që te pas ka shkru numrin e telefonit. Pas ki qa thirë. Prit. A dha, a doktor, qysh i kanë dol? Si gjithë? E cilat i kanë dol ma mirë? Vetë urina, urina qysh? Vetë vetë ngjyrën e urinës. Që më ka dol... Mantijat? Po. Po më falë me konë jam të folën, a? A i doktori ti? Ta filit e koka. Si jeni trëndafilja? 20 e ca vjeqe? Po. Ama, ama pak ta filin? Për suxhuk, diçka po thot. A dha, ta fel që shije se që i ka asë një numër se mon men se je ka kry shkollën e mesme po tash pe kryn që ashtu që shpe kryn e dina edhe vet. E kum kry mirë. A jenë dolë mantijat? A i keni bo kështu me mishave që au keni kallzue? Që të mi na pes që aty, për na pes. Vete për mua. Hajt, trënda, qysh? O të thona i se Pë? Jo, bre. Qysh mërë Shuj jona? pë? Shuj bre? Jo, jo, ty nuk po them, qikës bre, po them shuj bre. O jo ty. Po, Hej, a ki numrin e doktorit bre se da analiza i qova mi bo? Apo më jap një numër? 0 p Unë e moj me thonë. Shuj bre, jo bre ty qikës. 2 2 Dy të... Po, që, hajt, hajt. Qysh ka i fundit, si s'ma? 0 4 Mos marrë që kreti, jo në unë qëtash i le telefon. Mi, mi, i lak më një shoqe sa më në Zvicër, smuhet, shkon atje te doktori çdo javë. Ja bën analizat që shtojnë në dorë, ja bën analizat komplet veç kepi thet mos i qit në dorë ja dhon. A, a këtu katastrofë. A dhe, doktor që shije ma herë ta e gruja me shami pë. Analiza që kanë dalë? Qysh? Ngjyra e urinës, kadife? Po? Ti ule bre, ule se për ty shuj, qysh? Veshka... Shuj bre, je ty qikes. Dhe që të Gjaku... O shuj bre se nonën si kam dalë keq. Qysh me gjaku nalt, kurse kom pas gjaku nalt. Doktora më ja ti edhe naj ditë me shtu, qysh po thu ti? O, kuku për Qysh po thu mi më shkuj bre, po thu mi mledh bijat sonta? Po mos parë më qisi se na kime deka. Haj, tung se jam, jam kënaq, Allah më gëzove, ta hong dreqi shkollën që ke krye. Hu boje lahper, Mirë, ja ke po bërë, ma. Lahper. So kredi keq një kja. Ka dolë sheqeri, ku më redit jaj vesh dhe gjak ma murëm, ka dolë aje nalt e nalt, këtë më pas ka dolë nalt vesh penzioni poshtë. O kamarier! Urdhno? A bo që ta si gjëk? Po, që tu i prit kesh tash që po vini me marrë. So, a jenë 2 kila? Po, po, i mota. Na ima ki vokë se rrengta. A? Vokë a ki? E jo s'kam. O dola të losë, të kështu është simpatik që e kësha vosë Burri që plot. mirëjes është. A? Burri mirëjes. Qa ko miri grua? Grua. Ti... Ha? Në teren hahet, ku, i mirë është. A? Në teren hahet, pa përzhit. Po i tjerën se të lak, të lak që që nuk hahet, po Hajde, hajde, të tjerën parë budallice. Hajde, ta që na e këtë. Parë budalla.